Pasi ne I personalizojmë, këto janë pasaporta, ka proces pak më gjatë, se personalizojnë më shumë, kalohen nëpërmjet asaj dritares dhe verifikohen të gjitha fizikisht, si janë printuar fotoja, si është bukleti, janë të qepura në rregull, dhe çdo defekt ne kthejmë pas dhe kompania përgjegjëse që ka pas problematika na bën rimbursimin sipas kontratave përkatëse. A ju ja ktheni edhe ato që është dëmtuar? Po, të dëmtuarat po. Dhe I mbajmë gjithmonë rezervë, sepse sipas kontratës duhet ja kthejmë. Po të gjitha proceset nuk dalin nga dera në derë, po janë nëpërmjet këtyre dritareve të vogla për të ruajtur gjithë sigurinë e dokumentacionit. Dhe stafi nuk hyn as me telefona, as me pajisje smart. I lën gjithmonë në hyrje të kompanisë çdo ditë dhe nuk kanë akses fare te informacionet që ne personalizojmë. Zemra aorta e historisë Zemra është këtu. Zemra është këtu. Këto të dyja. Këtu edhe serveri, që është doma tjetër. Edhe serveri që mban gjithë organat. Sot bashkarisht me administratorin e Identitek, pata rastin të vi për një vizitë në zonën e prodhimit të Identitek, ku aktualisht gjithçka është organizuar sipas proceseve dhe lehtësimit të gjitha procedurave. Në vijim të takimit që neve patëm, unë bashkarisht me Freskiden bëm një kalim të gjitha reparteve ku kartat e identitetit, pasaportat biometrike prodhohen dhe Freskida tashmë do të na thotë cilat janë masat më inovative që janë marrë në muajt e fundit për lehtësimin e procedurave dhe ndarjen e aplikimeve nga një kartë identiteti në pasaporta. Zoti Ministër, sikur se pam, kompania është në gatishmëri edhe për shkak të procesit zgjedhor dhe ne jemi të angazhuar për të ndërmarrë iniciativa të cilat lehtësojnë këtë proces shumë të rëndësishëm. Gjatë muajit tetor, Identitek ka bërë një ndryshim shumë të rëndësishëm për shtetasit që jetojnë jashtë vendit ton, duke ndarë aplikimin për letër njoftimi elektronik, duke mos kërkuar domosdoshmërisht edhe aplikimin për pasaport biometrike. Kjo ka impakt të gjerë te qytetarët tanë, sepse ka ulur ndjeshëm kostot. Ky si inovacion ka qenë shumë I rëndësishëm, ashtu si edhe sfidues, sepse na është dashur që të ndryshojmë procese teknike në sistemet tona, por gjithashtu edhe të përshtasim në kohë shumë të shpejtë operacionet. Por duke marrë parasysh edhe udhëzimet shumë të qarta nga ana juaj, edhe impaktin e gjerë dhe pozitiv që ka pasur te qytetarët tanë jashtë vendit. Zgjedhjet e 11 majit po afrohen dhe neve tashmë duhet të jemi të organizuar me të gjitha kapacitetet tona për të pasur një lehtësim në të gjithë regjimin e aplikimit dhe prodhimin e pasaportave dhe kartave identiteti. Atëherë, Identitek ka qenë I përfshirë në këtë proces duke nisur nga muaji dhjetor. Ne kemi bashkëpunuar ngushtë edhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të bërë të mundur identifikimin në kohë reale të qytetarëve në momentin që do të regjistrohen në platformën elektronike të regjistrimit, si edhe kemi marrë çdo mas për sa I përket burimeve njerëzore, të punojmë në kapacitet të plot dhe të paraprim gjithë fluksit që do kemi në procesin e ardhshëm. Ne kemi një kapacitet të plot duke marrë parasysh se mund të prodhojmë 6.000 pasaporta në ditë dhe 15.000 karta identiteti. Për herë të parë neve do të kemi rastin të organizojmë zgjedhjet e diasporës. Një nga proceset më kryesore është dhe aplikimi I shtetatëve shqiptar në pranë konsullatave, kudo ku ata ndodhen për sa I përket pajisjes së tyre me letër njoftime dhe pasaporta. Identitek është në krye të këtij procesi, të cilin e drejton nëpërmjet grupeve të tij operacionale, duke dërguar këta grupe pranë konsullatave dhe ambasadave të vendit tonë për një aplikim dhe për lehtësimin e këtij regjimi. Identitek ka ndërmarrë 2 iniciativa shumë të rëndësishme në këtë aspekt. E para është përgjysmimi I kohës që ne do të na duhet për të prodhuar këto dokumenta të identifikimit. Kemi zhvilluar një modul të ri teknologjik I cili do të jetë në shërbim të qytetarëve duke nisur nga ky muaj, I cili siç thash bën përgjysmimin e kohës së nevojshme, pra qytetarët tanë të diasporës do të mund të marrin dokumentat e identifikimit jo më për 30 ditë, por për 15 ditë. Përveç kësaj, ne kemi nisur proceset për të vizituar ambasadat dhe konsulatat me fluks më të lartë të diasporës, për të siguruar kështu që çdo proces të kalojë në mënyrë të
të lehtë, ashtu si edhe t'i paraprim çdo problematike që ne mund të kemi në të ardhmen. Kemi nisur nga muaji nëntor me vizitat përkatëse në Gjermani, Itali, Greqi, ashtu si edhe kemi planifikuar, duke nisur nga muaji janar dhe muajt në vazhdim, vizitat në ambasadat dhe në konsulatat të shteteve të tjera, duke përfshirë këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Turqinë. Po për shtetas të cilët neve nuk do të kemi mundësinë që të aplikojnë pranë një konsulate, sepse vendodhja e tyre mund të jetë larg ose mund të ketë një distancë tjetër. Si do të kenë mundësi këta shtetas për ta bërë këtë aplikimin? Atëherë në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Jashtme, ne do të planifikojmë lëvizjet, aplikimet mobile që ne i quajmë, pra ne dërgojmë një grup të dedikuar nga Identiteku, nga zyra qendrore, i dërgojmë në këto vende specifike, në data specifike dhe qytetarët tanë jashtë vendit mund të kenë mundësi të aplikojnë përtej ambasadave apo konsulatave, sepse ka edhe vende të cilat kemi kërkesë për aplikime, por nuk kemi aktualisht një ambasad apo një konsulat. Kështu që këto do t'i adresojmë këto kërkesa duke dërguar grupet tona të dedikuara, siç thash i quajmë aplikimet mobile. Ministria e Brendshme dhe Identitek bashkarisht janë në krye të këtij procesi, duke bërë të mundur lehtësimin e aplikimit të shtetasve tanë në procesin zgjedhor të vitit 2025.